Prej disa ditësh mësues të sistemit para universitar për zonën e Elbasanit kanë nisur trajnimet në Universitetin Aleksandër Gjuvani, në kuadrë të programit komtar të zhvillimit profesional të mësuesve. Këti trajnimi do t'i nështrohen 3.175 mësues punojës social, oficer sigurie si edhe drejtues të institucioneve arsimore para universitare në Elbasan. Koordinatorja për trajnimi në këto universitet tregon për televizionin Skampa më shumë detaje dhe pritshmëritë që kanë. Ky trajnim po realizohet në kuadër të programit kombëtar të zhvillimit profesional 2024-2025, organizuar si një projekt iniciuar nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës, në bashkëpunim me ASCAP-in, me drejtori, me DPAP-t, me drejtoritë arsimore rajonale dhe me institucionet e arsimit të lartë shtetërore me universitetet. Këtë trajnim për zonën që mbulon universitetet i Elbasanit, për rajonin numër 2, mendohet që do të trajnohen rreth 3.175 mësues, drejtues institucioni, oficer sigurie dhe punonjës të psikosocial. Por sa i vlefshëm është ky trajnim dhe sa do t'i shërbejë zhvillimit profesional? Këndë vështrimi, ky trajnim vjen në koherencë me përditësimet e sotme dhe është një aspekt shumë i rëndësishëm për zhvillimin e vazhdueshëm profesional dhe një lidhje, një urlidhse midis institucioneve të arsimit të lartë dhe institucioneve të arsimit të parauniversitar. Duke ndërthurur së bashku dhe të rejat më të fundit në drejtim të shkencës të teknologjisë. Trajnime të tilla për mësuesit e sistemit parauniversitar po zhvillohen në të gjitha universitetet e vendit. Sipas një grafiku të paracaktuar në varësi të numrit të arsimtarëve që mbulon çdo universitet.